24 vjet pas kumria Hamzaj, dëshmitare masakrës së Lubenicit, e cila humbi djalin dhe bashkëshortin e saj, ende e ruan kujtimin e tmerrshëm të mëngjesit të 1 prillit 99, kur forcat serbe, pasi kishin rrethuar fshatin dhe ndar burrat nga grat, i ekzekutuan barbarisht 71 shqiptar në mesin e të cilëve edhe gra 7 zëna, pleq mbi të 90-at dhe fëmijë të moshës 2 vjeçare. Një mi orë, burri shku mas djalit, ata mi kishin pavran kryt, të thojnë në dyrë të Hamzajt, familjës tonë. E në këtë përvjetor për herë të parë, Fahria Alimehaj pas 23 viteve, po vendos lule mbi varrin ku pushojnë eshtat të babajt saj Bajramit, që u identifikuan me 9 shtator të këti viti. Po ja që pas 23 viteve doli që ajo kufon që ka qenë këtë varë, nuk ishte babaj im. Dhe tash me datën 9 të vitit kaluar, 9 shtator, i kanë sjell eshtrat e babait tim, Bajram Alimehaj. Familjarët e viktimave kërkojnë drejtësi për krimet makabre të policisë e ushtrisë serbisë të kryera ndaj civilëve shqiptar. Ne familjarët nuk kemi të kënaqur as pak. Mu kry krim ndaj një nane 7 zan, fëmis 2 vjeçar, e djalit 14 vjeçar, vetëm djalë në familjen Avdullaj, kjo është një krim shumë i madhë. Në 24 vjetuaj në masakrës e Lubenicit, për të nderuar kujtimin e të rënëve për liri, erdhen edhe përfaqësues të institucioneve shtetërore, të cilët po ashtu kërkuan drejtësi për familjarët. Mënyrë që drejtësia të vijë të vend dhe mënyrë që sa do pak, sepse ne dhimbje nuk do t'ja ndalim familjarëve, por sa do pak t'ua lehtësojmë dhimbjen këtyre familjeve që kanë dhënë gjak për liri. Më 25 maj 1998, forcat serbe pushkatuan 9 burra të këtij fshati, ndërsa me 1 prill 1999 u vranë dhe u masakruan 71 shqiptarë.